Përshëndetje, nxënës të dashur. Mirë se po takohemi sërish me mua arsimtare nga nimet e Pacolli. Bashk, do ta mësojmë njësinë e radhës, vlerat humane dhe qytetare. Vlerat humane dhe qytetare. Vlerat janë norma, ndjenja, ide dhe parime që na drejtojnë në jetë, që na uzojnë për veprimet tona të mira, të cilat duhet t'i bëjmë ndaj të tjerëve, por që rregullojnë edhe veprimet e të tjerëve në raport me ne. Vlera kanë të bëjnë jo vetëm me njëri tjetrin, por edhe me bashkësinë shoqërore dhe mjedisin ku jetojnë. Vlerat e mbushin me kuptim jetën njerëzore, e cila dhe vetë është një vlerë, madje më e lartë prej të gjithave. Humanizmi. Humanizmi aktivitet individual ose grupor me qëllim bamirësie ose për të zgjidhur problemet njerëzore. Vlera dhe veprime njerëzore që bëhen për të mirën e përgjithshme. Kryqikuq dhe gjysmë hënakuqe janë dy organizata ndërkombëtare të njohura kudo në botë, për ndihmën që u japin popullatave të prekura nga fatkeqësitë, sidomos atyre të përfshira në luftë ose të dëbuar dhunshëm nga vendi tyre, siç janë refugjatët e luftës. Këto dy organizata të njohura i kanë degët e veta pothuajse në çdo vend të botës. Siç e cik ka më lartë, edhe në këto dy fota shihet kryqikuj dhe gjysmë hënakuqe. Janë dy organizata ndërkombëtare të njohura kudo në botë për ndihmën që u japin popullatave të prekur nga fatkeqësitë, sidomos të përfshirëve në luftë ose të dëbuar nga vendi tyre, siç janë refugjatët e luftës. Më 19 gusht shënohet dita ndërkombëtare e humanizmit. Solidariteti. Solidariteti lidhje shoqërore ndjenjë afërsie, dashamirësie, simpatie, gatishmërie për ndihmë. Solidariteti dhe ndihma ndaj të varfërve shihet edhe në këtë foto. Në këto dy foto është nëna Tereze e cila dha kontributin si në vendin tonë ashtu në vendet tjera të botës. Ishte solidare si ndaj të varfërve ashtu ndaj fëmijëve. Në shumë vende hapi spitale dhe qendra për grumbullimin e ndihmave për të pastrehërve, skamnorve e tjerë. Toleranca. Toleranca mos ndërhyrja në bindjet, qëndrime dhe sjelljet e dikujt, edhe nëse nuk pajtohesh ose nuk të pëlqejnë. 16 nëntori, dita ndërkombëtare e tolerancës. Faleminderit për vëmendjen. Bashk miru pafshim.